كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف. Abdullah bin Abdulatif dhe Ibrahim bin Abdulatif, dy djemtë e Abdulatifit, dhe Sulejman bin Sehman kanë thënë: E vërteta e Islamit, me të cilën Allahu i dërgoi të dërguarit e tij të ndershëm dhe që thirrën në të, është domosdoshmëria e të nënshtruarit vetëm Allahut me ibadet sinqerisht vetëm atij dhe duke mos i shoqëruar atij rival kundërshtar në hakun e tij, të cilësohet dhe emërohet me atribute dhe emra të mirë që ai vetë e ka cilësuar dhe emërtuar veten e tij me emrat dhe atributet më të larta dhe të plota, ashtu siç i takon. E kush e kundërshton mesazhin e tyre, të dërguarve pra, dhe e mohon atë dhe e zhvlerëson, ai është pabesimtar, i humbur, edhe nëse thot la ilahe illallah. Askush nuk meriton, nuk ka të drejtë e nuk duhet të adhurohet përveç Allahut dhe pretendon se është musliman. Sepse ai me këtë vepër të shirkut e ka zhvlerësuar fjalën la ilahe illallah. Andaj nuk i bën dobi kjo fjalë, sepse ai nuk veproi sipas parimit të kësaj fjale dhe nuk ju bind domethënies së saj. La ilahe illallah, askush nuk meriton, nuk ka të drejtë e nuk duhet të adhurohet përveç Allahut, përbëhet nga dy kategori. Nëse njëra prej tyre nuk përmbushet, dëshmia nuk është e plotë dhe nuk pranohet. Dëshmia përbëhet prej dy shtyllave, prej mohimit dhe pohimit. Mohon çdo lloj ibadeti tjetër kujt për skaj Allahut të lartë madhërisëm, njëkohësisht mohimi atyre që bëjnë shirkun dhe armiqësia ndaj tyre. Pohon vërteton çdo lloj ibadeti vetëm Allahut, duke mos i shoqëruar asnjë në ibadet. Dashuria ndaj atyre që janë në tauhid dhe bashkimi me ta. Ky pra është kuptimi i plot i la ilahe illallah. Askush nuk meriton, nuk ka të drejtë e nuk duhet të adhurohet përveç Allahut. Muhammed bin Ibrahim bin Abdulatif thot: Shumica e njerëzve pretendojnë se i përkasin Islamit dhe shqiptojnë shahadetin dhe i praktikojnë shtyllat e dukshme të Islamit. Mirpo kjo nuk mjafton që ai të konsiderohet musliman dhe nuk është e lejuar të hahet therrja e tyre, nga sa ata i bëjnë rival, shok Allahut në ibadet. Ata kërkojnë dhe u drejtojnë duan pejgamberëve dhe njerëzve të mirë dhe kërkojnë ndihmë dhe shpëtim nga ata dhe bëjnë vepra të tjera që i nxjerrin ata nga Islami. Kjo ndarje mes pjesëtarëve të Islamit është çështje e ditur me argumente kuranore, sunet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ixhma e dietarëve të gjeneratave të para. Abdurrahman bin Hasan ka thënë: Çdo kush pretendon se është musliman apo muahid, por për të qenë ky pretendim i vlefshëm, nevojiten argumente. Nëse nuk ka argumente, nuk pranohet ky pretendim. Shehu ynë, Muhammed ibn Abdul Wahhab, e ka definuar themelin e dinit islam, asludinil islam, kështu. Muhammed bin Abdul Wahhab, Allahu e mëshiroft, ka thënë: Themelin e dinit islam, asludin dhe shtyllën e tij e përbëjnë dy gjëra. E para, urdhëresa në ibadetullah të vetmit, që nuk ka rival, nxitja në këtë, miqësimi për shkak të kësaj dhe tekfiri mbi atë që e lë ose largohet nga kjo bazë. E dyta, tërheqja e vërejtjes nga shirku në ibadetullah, ashpërsia për shkak të saj, armiqësimi për shkakun e saj dhe tekfiri mbi atë që e bën këtë. Hamed bin Atik ka thënë: Ka shumë prej atyre që nuk bëjnë shirk, por ata nuk kanë distancim, elbera tekfir, urrejtje dhe armiqësi prej mushrikut. Për këtë arsye ata nuk janë musliman dhe nuk e pasojnë dinin me të cilin është dërguar Resuli sallallahu alaihi wasallam.